Është një histori pa fund ajo mes Roger Federer dhe librit e rekordeve në sportin e tenisit. Sportisti zviceran ka fituar turneun e madh Grand Slam të Wimbledonit 3-1 në sete kundër Benjaminit Vendas Andy Murray dhe ka barazuar tashmë me 7 trofet fituar në të Grand Slam, një legjendë të tenisit botëror si Pete Sampras. Jo vetëm kaq, por Federer, i cili është 30 vjeç, është kthyer të jetë numri 1 i renditës botërore të tenisit, duke prekur një tjetër rekord edhe në këtë rast të madhit Sampras, i cili ka qëndruar gjatë gjithë karrierës së tij për 286 javë me radhë në krye të kësaj renditje. Natyrisht që finale e Wimbledonit këtë herë për Federer nuk ka qenë e lehtë, por më tepër ku ka pasur përballë britanikun Murray, i cili pas 74 vitesh kishte dërguar një tenist vendas në finalen e Wimbledonit. Gjithsesi, në fund Murray ka regjistruar vetëm humbjen e 4 në total në një finale Grand Slami, pavarësisht se arriti të fitojë setin e parë të finales me shifrat 6-4 kundër kampionit zviceran. Ky i fundit nga ana vet ishte dukshëm më pak i fortë në krahasim me takimin gjysmëfinal kundër Djokovic, por pavarësisht kësaj, falë eksperiencës më të madhe, arrin të fitojë setin e dytë me shifrat 7-5, duke barazuar setin në total 1-1. Ende pa filluar mirë seti i tretë, në Londër fillon një shi i rrëmbyeshëm, çka detyron organizatorët të pezullojnë takimin për gati 40 minuta, një pushim që mesa duket i vlen më shumë Federerit, që kthehet dhe dominon setin e tretë, duke e fituar atë 6-3. Edhe në setin e katërt historia është e njëjtë, pavarësisht se betejë shumë e ashpër për shkak të dëshirës së Murrayt për ta çuar sfidën në setin e fundit, gjë e cila nuk ndodh, pasi Federer fiton sërish 6-4 dhe krejt takimin 3-1 me sete.